Përplaset Luiz Eli me maestron, jap se zihem bashk ato. Sigurisht që Luizi dhe maestro janë ndër personat të cilët janë dukur miq të mirë në Big Brother VIP, por duket se ka dhe momentet e tyre që janë edhe rival. Kjo gjë është dukur dukshëm dhe pa diskutim, ato ditën e sotme janë zënë me njëri tjetrën. Por çfarë i ka bërë ata të mendojnë se do të zihen është fakti i vetëm, sepse Luizi bashkë me maestron, edhe pse kanë ato konfliktet e tyre të brëndshme, pa diskutim që din ti zgjidhin ato me mirësi dhe debat. Ndërkohë Luizi ka përmendur faktin maestrit që këtu ku je prej meje.